Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse hani hurma arabie me qumësht për 7 ditë, nuk do ta besoni çfarë ndodh trupit tuaj. Është një ndër kurat më të lashta popullore e përdorur mijëra vite më parë për të mbrojtur nga sëmundjet, për të mbajtur organizmin tuaj të fortë dhe mendjen e mprehtë. Hurmat e arabis kanë vlera të larta shëruese, por të kombinuara në një kur me qumësht, fuqia e tyre në mbrojtje të shëndetit bëhet e jashtëzakonshme. Këtu ju do të mësoni një kur të thjeshtë në përgatitje, por fantastike dhe mirëbërëse për të gjithë trupin dhe si ta përgatisni atë në kushte shtëpie. Këtë kur ju mundet që ta përgatisni dhe ta konsumoni çdo ditë duke përfituar maksimalisht vlerat ushqyese dhe një organizëm të shëndetshëm gjithashtu. Përfitimet shëndetësore të kurës me hurma arabie dhe qumësht. Hurmat e arabis përmbajnë disa lloje sheqernash të cilat nuk kanë nevojë të treten pasi përthithen menjëherë nga gjaku dhe transferohen tek muskujt dhe truri, duke ndihmuar ndërkohë në uljen e nivelit të kolesterolit të keq. Të kombinuara me qumësht, ato i japin trupit tuaj energji duke ndihmuar në mirë funksionimin e të gjitha organeve të trupit. Gjithashtu, sipas studimeve, një gotë qumësht me hurma arabie çdo ditë i dhuron trupit të gjitha vlerat ushqyese si për shembull hekur, fosfor, kalium, zink, magnez, vitamina A, D dhe C dhe njëkohësisht e mbron organizmin nga ushqime të dëmshme apo të pashëndetshme. Kjo kur gjithashtu ndihmon edhe në mbajtjen e enëve të gjakut të shëndetshme, sistemit tuaj nervor dhe gjithashtu veshkave. Ndihmon konstipacionin, mbron kockat duke parandaluar dobësimin e tyre, forcon sistemin tuaj imunitar dhe gjithashtu ndihmon edhe me mërqin tuaj, si edhe organizmin që të luftoj anemin, përmirëson qarkullimin e gjakut dhe ndihmon në zhbllokimin e arterieve duke mbrojtur zemrën. Gjithashtu, kjo kur ndihmon në shëndetin e veshëve, përmirëson shikimin, forcon dëgjimin, si edhe sistemin nervor në tërësi. Fal vlerave të larta ushqyese, qumshti me hurma arabie ndihmon edhe në forcimin e dhëmbëve gjithashtu. Gjithashtu, kjo kur, fal vlerave të larta të saj ushqyese, redukton stresin dhe irritimet dhe njëkohësisht ofron qetësi shpirtërore dhe mendore. Mirë po, cila është përgatitja e kësaj kure me qumësht dhe hurma arabie? Pastroni me ujë të rrjedhshëm 7 hurma arabie, largojeni bërthamën dhe pjesën e tulit, priteni në 2 pjesë, kalojeni në mikser dhe më pas shtoni një gotë me qumësht. Kalojeni atë sërish në mikser derisa masa të njëtrajtësohet, më pas hidheni në një gotë dhe pijeni menjëherë. Mund ta pini çdo ditë, herët në mëngjes, por edhe gjatë ditës apo edhe në mbrëmje. Ju mbase nuk dini disa fakte për hurmat e arabis përveç faktit se janë të shijshme dhe kanë vlera të larta ushqyese. Në këtë video ne do t'ju tregojmë disa fakte për to dhe pse ja vlen që ju t'i konsumoni çdo ditë. Janë shumë ushqyese. Hurmat e arabis janë shumë ushqyese dhe gjithashtu janë të pasura edhe në mangan, magnez, fibra, vitamin B6, kalium dhe bakër. Sistemi i tretës do të përmirësohet kur hani hurma arabie. Konsumi i rregullt i hurmave të arabis bën shumë mirë kundër kapslokut, gazdrave, fryrjes së barkut. Sasia e lartë e fibrave e garanton këtë, si edhe është përdorur edhe për trajtimin e hemoroideve. Është një qetësues efektiv i dhimbjeve. Hurmat e arabis përmbajnë shumë magnezi, i cili është i njohur si një përbërës antiinflamator,
Si të tilla janë efektive kundër rënjtjes dhe dhimbjeve të shkaktuara nga artriti. Ato njëkohësisht janë efektive edhe për reduktimin e inflamacionit arterial dhe si rezultat, ato reduktojnë rrezikun e goditjeve dhe sëmundjeve në zemër. Gratë shtatzëna duhet që të hanë hurma arabie. Është vërtetuar se hurmat e arabisë janë njëkohësisht shumë të përdorshme gjatë gjithë shtatzanisë për ato që duan të humbasin në peshë si edhe gjatë procesit të lindjes. Kjo është treguar nga një studim shkencor që ka marrë në testim 69 gra dhe ku është parë se gratë të cilat kanë konsumuar hurma arabie gjatë 4 javëve të fundit të shtatzanisë të tyre kanë pasur një proces lindjeje më pak me dhimbje. Hurmat e arabisë janë efektive për të rregulluar edhe presionin e lartë të gjakut dhe për të parandaluar goditjet. Presioni juaj i gjakut mund të rregullohet kur ju hani hurma arabie, pasi ato përmbajnë magnez. Kaliumi gjithashtu ndihmon për të luftuar sëmundjet kardiovaskulare, kështu që ato janë thelbësore për shëndet të mirë të zemrës. Magnezi nga ana tjetër është gjithashtu i mirë edhe për të parandaluar rrezikun e goditjeve, gjë që është botuar dhe në revistën amerikane. Hurmat e arabisë ndihmojnë në mirë funksionimin e trurit. Është provuar se studimet kanë treguar që vitamina B6 e konsumuar në sasinë e duhur dhe rregullisht ndihmon që truri juaj të funksionojë në mënyrë perfekte. Hurmat e arabisë janë të pasura me këtë vitaminë dhe gjithashtu ndihmon edhe për të përmirësuar memorien, funksionin njohës, përqendrimin dhe fokusin. Hurma konsiderohet si një minier vitaminash pasi përmban kalcium, hekur, magnez, sodium, sufur, klor, vitamina A, B1, B2 dhe D, ja cilat janë disa prej arsyeve pse duhet të hani vazhdimisht hurma arabie. Forcojnë mëlçinë dhe përmirësojnë punën e saj detoksikuese, forcojnë muskujt, luftojnë stresin nervor, përmirëson punën e gjendrave tiroide dhe enëve të gjakut, lehtësojnë stresin tuaj nervor dhe gjithashtu e përmirëson punën e gjendrave tiroide dhe enët e gjakut, zbuta shpërsinë e fytyrës dhe largon gjithashtu sekrecionet. Hurmat freskojnë zorrët dhe i mbrojnë ato nga infeksionet. Pastrojnë gjithashtu edhe të gjitha toksinat nga mëlçia juaj. Nga ana tjetër, ju duhet të keni parasysh se ato pastrojnë veshkat dhe normalizojnë urinimin. Nëse nuk e dini, ato gjithashtu janë edhe një ushqim dhe një ilaç për fëmijët. Hurmat janë një sheqer natyror i cili thithet dhe tretet tepër lehtë, kështu ajo është e sigurt dhe njëkohësisht dobi prurëse për stomakun dhe zorrët e fëmijëve. Gjithashtu lëngu i hurmave i përzier me qumë është shumë i dobishëm, me vlera të shumta rregulluese dhe ushqyese, si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit, por gjithmonë keni parasysh që të konsultoheni me mjekun. Hurmat e arabisë nga ana tjetër janë efektive edhe për të rregulluar presionin e lartë të gjakut dhe për të parandaluar goditjet. Hurmat e arabisë ndihmojnë në funksionimin e trurit. Mirë po duhet të dini se informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.